Endërsa data shënon 3 janar në rrugët e Tiranës, shohim gjallërim. Ndryshe nga dy ditët e para të 2020-s, ku gjithçka na zinin syt ishin rrugët e zbrasura e shepena të mbyllura të bizneseve. Në një vëzhgim me kamerat e Report Televizion, vure se pjesa më madhe e bizneseve i janë rikthyer punës dhe të rralla ishin dyqanet me shepena të mbyllura. Duke shfrytzuar ditët e pushimit deri më 6 janar, qytetarët kanë sjellur që të kalojnë kohë me familjen, duke argëtuar fëmijët pranë sheshit Skënderbej, të cilësuar gjatë muajit dhjetor si fshati i festave. Ditët pas festave shumë mirë. Kemi pushim ditën e hënë me datën 6. Atmosfera shumë e mirë, si vjet duket gjithçka dhe më ditët edhe më bukura. Akoma na duket sikur s'ka mbaruar festa. Festave po e kalojmë shumë mirë. Domethënë, u kënaqem megjithëse hoqim një tavë ditë të madhe, po mbas festave tani po jap një kurajë të madhe. Dhe ja kaluan shumë mirë. Na ajo hidhejmë u këthuam në forcë. Neve tani jemi pushime dhe mbas na hena e tutje do fillojmë punë. Por të shumë tishin dhe emigrantët që kanë zgjedhur kryeqytetin si destinacionin e festave, duke ju gëzuar atmosferës të krijuar, por edhe rrezeve të diellit. Shumë mirë. Madje festat po mbarojnë edhe se di si do ja bëjmë për të kthehemi prapë në punë. Sot kam biletën për të kthyer në Itali prapë. Shumë bukur. Atmosfera është shumë e mirë, ngrohtë, ditë me diell. Po na jashtëtet për momentin edhe kam marrë përpushim në Shqipëri prandaj. Që në ditët e para të janarit, kafenet e Tiranës kanë qenë të mbushura plot, më së shumti gjatë pasditëve ku të rinjt kalojnë kohë me shoqërinë.